pas deklaratës së Megit për gjensilën dhe besin në reagon stresi. Tisa Varsike. Megi Pojani së bashku me motrat e saj në podcastin Mocast kanë folur mes të tjerës dhe për çiftin Beskallaku gjensremër të saj. Moderatorja Megi pretendon se shkaki ndarjes së tyre dyshohet se është varësia që ka besin ndaj alkoolit. Sa ka ish ky moment, ka vijuar më te për të bëhet viral dhe stresi ka bërë një reagim pas deklaratës së saj. Teksa ka shpërndar një lajm lidhur me deklaratën që ai ka shkruajtur për Brim. Me që jemi pjesë e stradës dhe kemi të drejtën e mendimit, po ti, ai disa vërsike, respekte për ish çiftin, ka thënë ai ndër të tjera.